Kadir, moj Bukurije, se prefjales uns të dal. Gleda Kamani dhe Aurela Gace. Faleminderit. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit. Si u ndjeve? Që kur e mora ftesën, të them të vërtetën, u emocionova që momentin që e mora ftesën nga Zana. Duhet ta falenderoj që ka 19 vjet që rrit një fëmijë të tillë si ky festival. Dhe kur më tregoi se do të më sillte në skenë në një mënyrë të tillë dhe me këtë talent që le të themi që kemi fatin që na e ka marr Italia, po edhe nuk kemi shumë fat, më thënë se e morëm. Ku është? Qinjemi, po? Po. Më nxori një listë me këngë dhe thash, përderisa ky festival e ka mundësin që të këndohet një këngë e tillë, një këngë për mua legjendare. Dhe e mora kaq shumë seriozisht sa nuk e di, ndoshta nuk e kam çuar deri në fund nga emocionet, edhe sepse ka shumë peshë si këngë. Megjithatë, jam e lumtur që do të kem këtë moment me ty e nkelejt në skenë, dhe këtë moment ka shtë bukur dhe në karierën time. Unë jam shumë emocionuar, jam fan se jote, jam rritur me muzikën tënde, dhe është privilegj shumë i madh për mua të ndaj skenën sonte me ty. Faleminderit. Aurela Gace, natë zaman të asaj furie,